Përshëndetje miq të emisionit Alert. Ndryshe nga herët tjera, ky program i puntatës sotme pra nuk zhvillohet në studio, por në një ambient të hapur. Pikërisht sepse ky është një program i cili i dedikohet në ndërgjegjësimit konsumatorit dhe këtë rast fushatës së ndërmarrë, fushatës së Komisionit Evropian, e cila monitorohet nga projekti Paza 2 në Shqipëri dhe në bashkëpunim dhe përfituesi i të cilës është Ministria e Bujqësisë, Zhvillimit Rural dhe Administrimit Ujrave. Bëhet fjalë për fushatën 2 javore të vaksinimit kundër tërbimit, vaksinimit të dhelprave të kuqe, program ky që ka nisur prej 4 vjetësh në Shqipëri. Ky është sezoni i 7 sepse bëhet 2 herë në vit në pranverë dhe vjesht. Ne ndodhemi në bazën ajrore të Kuçovës, e cila është vënë në dispozicion me bashkëpunimin e ngushtë të projektit Paza me Ministrinë e Mbrojtjes së Republikës së Shqipërisë. Ky program, pra vaksinimi i dhelprave të kuqe, ka të bëjë me luftën kundër tërbimit, kundër smundjes së tërbimit, e cila transmetohet tek qentë dhe tek njerëzit dhe sigurisht ka përbën rrezikshmëri të lartë. Ky program, pra kjo fushatë 2 javore e vaksinave, hedhjes vaksinave karrem për dhelprat e kuqe, bëhet pikërisht me këtë avion i cili ndodhet mbrapa pasmeje dhe përshkron gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë. Janë rreth 560.000 vaksina që hidhen në çdo fushatë për të mbuluar çdo cep të Republikës së Shqipërisë, pra territorit të vendit tonë, përveç zonave urbane, pra të banueshme dhe pjesës ujërore ku ka liçene e tjera. Për realizimin e këtij programi padyshim ka një sër procedurash të rregullta, të rrepta, do e thoja m'falni, të cilat monitorohen nga projekti Paza. Në radhë parë është mbërritja e kamionit nga Gjermania me vaksina, kamion frigoriferik dua ta theksoj, i cili mbërrin pra çdo fillim fushate të kësaj fushate 2 javore mbërrin pranë bazës ajrore të Kuçovës. Magazinohet në magazina po në ambiente frigoriferike, pra në magazina frigoriferike në minus 20 gradë. Ekspertët e Pazat, projektit Paza, pra të cilët monitorojnë këtë projekt, kontrollojnë në mënyrë të rreptë vaksinat, gjithë procedurën e mbërritjes vaksinës, kushtet e transport dhe kushtet e mbajtjes. Më pas, çdo ngarkesë për çdo fluturim mbërrin tek këtë avion, sipas kërkesës së çdo piloti në bazë të planit të fluturimit. Çdo pilot mban një hartë përpara, ka një plan fluturimi, ka destinacionet e sakta, ka makinerinë në avion për të hedhur në mënyrë të rregullt, në mënyrë të saktë çdo vaksinë ka rrem për dhelprat e kuqe. Vaksinat hidhen çdo 100 metër, avioni fluturon në trajektorin e tij të përcaktuar më parë sipas planit dhe kthimi bëhet në të njëjtën trajektore por në një paralele 500 metër pra nga rruga e parë. Ne do të ndjekim një material të shkurtër, pra atë çfarë ndodh realisht. Mbërritjen e vaksinës, kontrollin që bën nga ekspertët e Pazës, pra të kushteve të cilat I thamë më përpara, gjithë protokollin e vaksinës, më pas çdo porosi që bëhet nga piloti në bazë të fluturimit për sasinë e vaksinave që I nevojitet, vjen nga magazina frigoriferike, po me mjet tjetër frigoriferik deri në avion. Ngarkohet avioni dhe më pas nis fluturimi për çdo destinacion. Ndjekim këto materiale dhe do rikthehemi më pas. Miq, siç e thamë edhe në fillim të emisionit Alert, kjo është një nga fazat, etapat e gjithë procesit të vaksinimit kundër tërbimit. Ndodhemi pra një magazine frigoriferike e cila ndodhet ngjitur me aeroportin e Kuçovës, ku vaksina e mbërritur me kamion frigoriferik nga Gjermania vendoset pikërisht në këtë magazin të marrë me qira nga projekti Paza 2. Procedura është e tillë. Çdo pilot I çdo fluturimi pra ka planin e fluturimit dhe para nisjes bën porosin pranë magazinës frigoriferike për çdo kuti në bazë të planit të fluturimit. Për shembull, nga aeroporti I Kuçovës ku ne ndodhemi sot, në drejt Shkodrës apo drejt Kukësit apo drejt Sarandës, pra në gjithë territorin e Shqipërisë që mbulon ky projekt, kjo fushatë vaksinimi, secili ka planin dhe din distancën. Distancat dhe pikat e hedhjes vaksinës e cila është çdo 100 metër distancë pra hedhje dhe në kthim pra fluturimi paralel tjetër e njëjta gjë. Dhe çdo pilot porosit sasinë e nevojshme për secilin fluturim. Ndodhemi në magazinën frigoriferike pranë aeroportit Kuçovës. Nga këtu, pra pikërisht në këtë vend është shkarkuar ngarkesa kamioni I ardhur nga Gjermania, po me kamion frigoriferik dhe në këto kushte, në minus 20 gradë mbahet vaksina karrem e cila do të përdoret pas pak
për vaksinimin, pra për fillimin e fushatës vaksinimit kundër tërbimit të dhelprave. Jemi në momentin, sipas protokollit, procedurës së projektit PAZA 2, kur e gjithë sasia e vaksinës e ardhur në Shqipëri kontrollohet, verifikohet dokumentacioni, etiketat, sipas çdo shënimi, siç mban çdo kuti, siç mban çdo pako dhe siç ka dokumentacionin bashkangjitur. Dhe më pas nga këtu nis transporti për tek avionet e shpërndarjes, sigurisht edhe nga këtu me makinë frigoriferike.
të projektit faza 2, programi i vaksinimit të dhëmbave të kuqe kundër tërbimit. Siç e tham edhe në fillim të programit, ky është ndër avionët i cili kryen fazën procedurën e vaksinimit të hedhjes së vaksinave Karem nga ajri për dhëmba dhe kuqe në të gjithë territorin të Republikës së Shqipërisë. Çdo pilot ka planin e fluturimit, i cili është një plan, pra që është para çdo fluturimi, dhe me këtë plan secili prej pilotëve ka të caktuar destinacionin e saktë, udhëtimin ku do shkojnë dhe kur do kthehen, me qëllim që të përmbushet i gjithë programi dyjavor për vaksinimin e të gjithë sipërfaqes territorit të vendit kundër tërbimit, pra vaksinimit dhe pra kuqe. Çdo pilot, kjo makineri të cilën shihni këto pamje në këtë moment është duke hedhur vaksina, të cilat sipas një programi kompjuterik lidhen në çdo 100 metrë distancë nga njëra tjetra, duke ruajtur në mënyrë të veçantë që të mos hidhen zonat urbane dhe liçene, pra aty ku ka ujëra. Ndërkohë, pas përritjes në destinacion, avioni kthehet në jetën paralele, por me një distancë prej 500 metrash largësi, me qëllim që të kryhet i gjithë vaksinimi, i gjithë territorit dhe të mos ketë shmangje apo humbje të vaksinave, të ritmit të hedhjes vaksinave, të cilin e bën kjo makineri. Është e treta, janë dy faza më përpara të cilat kanë bërë njëra me pritjen e vaksinës, e cila vjen nga Gjermania në Shqipëri në kamion frigoriferi. Faza e dytë është marrja në dorëzimi në dhomat frigoriferike pranë aeroportit të Çopës, e cila sigurisht bëhet në mënyrë të kontrolluar nga ekspertët e fazës, siç dhe e ndoqin pak më përpara, dhe më pas çdo ngarkesë sipas planit vitor të pilotëve, sipas planit të çdo fluturimi të pilotëve, bëhet në një prej këtyre avionëve. Janë disa pilotë të cilët do të hedhin rreth 560.000 vaksina në të gjithë Shqipërinë. Okay, I'm going here. This track and start with mission. But town is down and wait the vaccine. Okay, because it's down. Yeah. And after that, Yes. Continue by this track. Yes. Ndërkohë piloti do të shpjegojë procedurën e hedhjes së vaksinës pra si e kryen në atë moment. Në rastin konkret, ishin dy zona të banuara dhe makineria ishte ndaluar. Pra me qëllim që vaksinat të mos hijen në zona të ndaluara duke rrezikuar për të rritur tyre sigurisht nga njerëz akcidental, nga njerëz të tjerë. Ndërkohë sa më kaluan zonat rurale, sigurisht më falni zonat urbane të banuara, aktualisht jemi në zona mbi Kodrina në territorin e Muzicës dhe avioni pra makineria është duke hedhur vaksinën. Avoid pushing. Yeah. And continue flight. Miq të nderuar, pas këtij fluturimi disa orësh ndodhemi në sallën e komandimit të këtij programi dyjavor të vaksinimit kundër tërbimit. Ne ndodhemi pikërisht këtu dhe siç e vum re, gjatë fluturimit në pjesën e parë të avionit ndodhe një aparaturë e cila ruan të gjitha dhonat, regjistron çdo të dhonë që ka të bëjë me fluturimin, e cila siç e vum re ruan çdo të dhonë të çdo fluturimi, ruan trajektorën e fluturimit, ruan distancën, ruan vendet e sakta dhe orën e hedhjes së vaksinave Karem kundër dhelprave. E vum re që në fund të fluturimit, zotria, pra piloti që ndodhet tu pranë meje, mori pajisjen e cila ruan këto të dhona dhe më pas nga piloti sillet pikërisht në këtë kompjuter, i cili ruan çdo të dhonë të çdo fluturimi përgjatë 2 javëve dhe më pas i transferohet edhe projektit Paza 2 për ta pasur në databasin e vet dhe sigurisht për të hartuar një raport përfundimtar për çdo
projekt dyjavor. Unë ndodhem këtu me zotin Georgi Sazdovski, është mekanik pranë kësaj salle dhe siç e vini re, përpara tij në tavolinë ndodhen disa harta, të cilat zotëria do të na shpjegoj se për çfarë si funksionojnë, për çfarë shërbejnë, si funksionojnë dhe si orientohen pilotët me ta. Atëherë zoti Sazdovski, po flisim për hartat. Çfarë është secila prej këtyre hartave që ju keni përpara dhe për çfarë shërbejnë ato? This is the maps shows the trajectory for Këto harta tregojnë trajektoren për fluturimet e avionëve, ka koordinatat GPS-i që pilotët duhet të ndjekin në fluturim. Hartat janë të ndryshme dhe mbulojnë të gjithë territorin e Shqipërisë. Depends on they are different and must cover all the country, all Albania. Këtu janë hartat për 2 javë fluturime? These maps are for all vaccination. Këto harta janë për të gjithë procesin e vaksinimit. For all vaccination. Dhe çdo pilot, çdo fluturim ka një prej saj? Yes, each map is for only flight. This maps is only to Po, çdo hartë është vetëm për një fluturim. Këto harta janë vetëm për të kontrolluar se ku po fluturojmë. Këto koordinata dhe itinerare ne i vendosim në pajisjet GPS dhe pilotët i marrin me vete dhe ata fluturojnë duke u bazuar në këto pajisje. They fly with this GPS device. Unë shoh disa dhona këtu, të cilat do doja të na shpjegoni çfarë janë. This is on each map we have number of mission, Albania and Në çdo hartë ne kemi numrin e misionit, kohëzgjatjen e fluturimit dhe kilometrat e përshkruara si dhe sa kuti me vaksina marrin në çdo fluturim. Këto të dhëna janë të ndryshme për çdo fluturim. For all routes it's different, it's not the same data. Po pajisja e cila ndodhet në avion gjatë çdo fluturimi, çfarë ruan konkretisht? All data for vaccination it's recorded in this device. There was inside SD card and device record. Të gjitha të dhënat për vaksinimin regjistrohen në këtë pajisje. Brenda ka një kartë memorie dhe pajisja regjistron të dhëna për secilën vaksinë, duke treguar kohën e hedhjes dhe koordinatat ku u hodh. Kështu regjistrohet çdo vaksinë e hedhur. Si ruhet distanca prej 100 metrash e hedhjes vaksinës, pra si kontrollohet kjo, nëse hidhesh çdo 100 metra apo jo? This device now it's not on, we can put on, shows the meters. Kjo pajisje tregon metrat ndërmjet çdo vaksine të hedhur. Here was a switch and we can change the distance. Dhe ndoshta pyetja e fundit, në ç'më mënyrë hidhet vaksina dhe kur arrihet në destinacion, kthimi është i lirë apo edhe gjatë kthimit hidhet pra vaksina ka rrem ndaj dhelprave. Dhe nëse kthimi pra edhe në kthim ka hedhje vaksinash në çfarë mënyre rregulli që të mos ketë përplasje trajektoresh? Here was a map with one of our routes. There was the plane it's flying. Për shembull, këtu kemi hartën me një prej fluturimeve që do të kryhet. Këtu kemi linjat e fluturimit dhe avioni fluturon përgjatë këtyre linjave dhe vaksina hidhet në çdo 100 metra. Avioni do të fluturojë në linja paralele me distancë 500 metra, duke mbuluar kështu gjithë territorin e caktuar me vaksina Karem. Komanda për hedhjen e vaksinës nuk jepet nga piloti apo njeriu, por nga pajisja elektronike e krijuar posaçërisht për këtë qëllim, duke garantuar kështu mbulim të plotë dhe saktësi për vaksinimin.
Ndodhemi sërish në bazën ajrore të Kuçovës dhe unë pranë kam zotin Toni Kirangjiski, është ekspert i mbikëqyrjes së smundjeve pranë projektit Paza 2. Toni, përshëndetje. Ju lutem, cili është qëllimi i këtij programi, i kësaj fushate vaksinimi e cila zhvillohet prej viti i 4 në Shqipëri? We are in the 4th year of implementation of oral rabies vaccination program. Ne jemi në vitin e 4 të vaksinimit nga ari kundër tërbimit. Kjo formë vaksinimi u krijua dhe zbatua për herë të parë në fillim të viteve 80 në Zvicër. Implemented for the first time in the late 80s in Switzerland. Gjatë viteve 80 dhe para kësaj periudhe në shekullin e kaluar, në Europën perëndimore ka pasur probleme të mëdha me tërbimin. Ka pasur me mira raste në njerëz dhe mbartësi kryesor i kësaj sëmundjeje janë dhelprat. The main carrier of this disease of rabies were the foxes. And vaccination obviously is one way to Sigurisht që vaksinimi është mënyra e vetme për ta kontrolluar këtë sëmundje, por çështja ishte si mund të vaksinohen dhelprat. Në fund të viteve 80, u krijua një mënyrë ku nisi shpërndarja e vaksinave karrem në pyje në të gjithë Zvicrën. Vaksina fshihej brenda një karremi që ishte tërheqës për dhelprat, pra kafsha e nuhaste këtë karrem, vinte dhe e hante dhe në këtë mënyrë vaksina shpërndahej në trupin e kafshës. Attractive to foxes. So the foxes smell this bait. They come, it tried the bait, and the vaccine was distributed in the body of the animal. In this way, the vaccine, the fox was immunized. It was protected from rabies. Nëpërmjet kësaj rruge dhelpra imunizohet dhe është e mbrojtur nga tërbimi. Siç e thash, ky proces filloi në fund të viteve 80. U zhvillua mëtej dhe pas rreth 10 vitesh, nga disa mijëra raste të infektimit me tërbim, sëmundja u zhduk tërësisht nga Europa perëndimore. Ka shumë vende që nëpërmjet kësaj mënyre vaksinimi e kanë çarrënjosur plotësisht tërbimin: Gjermania, Belgjika, Zvicra, Italia dhe shumë vende të tjera. Belgium, Switzerland, Italy and many other countries. Si ka ecur ky proces në Shqipëri deri tani? Yes, so since the disease was Praktikisht, sëmundja lëvizi nga Europa perëndimore në lindjet e Europës dhe në vendet e Ballkanit. Europa perëndimore u pastrua nga kjo sëmundje, por lindja ishte ende infektuar, kështu që Bashkimi Evropian vendosi që të vijojë me këtë proces, duke mbështetur financiarisht të njëjtin aktivitet, të njëjtat fushata në Europën lindore dhe në veçanti në Ballkan. Same campaigns in the Eastern Europe and especially in the Western Balkan countries. So this program for support of oral rabies vaccination started in Programi për mbështetjen e vaksinimit nga ari filloi në 2012 në vendet e Ballkanit dhe në Shqipëri filloi në 2014. Mund të them që suksesi i këtij vaksinimi është shumë i madh dhe i dukshëm. Ndoshta nuk mund ta shohim ende në Shqipëri, por e shohim qartësisht në vende të tjera. Për shembull në Kroaci, para nisjes së programit të vaksinimit, ka pasur mira raste dhe pas disa vite zbatim të programit, tani nuk ka asnjë rast me tërbim. Në mënyrë të ngjashme ka ndodhur edhe në Shqipëri. Nga disa raste të raportuara çdo vit, tani kemi 0 raste në Shqipëri. Now there are 0 or 1 case of rabies. Similarly, in Albania, we had several cases in Albania on annual basis. Now there are more than 2 years since we don't have any case of rabies in Albania. Vendet e Bashkimit Evropian, të cilat e kanë aplikuar këtë projekt prej shumë vitesh dhe më pas Ballkanit, çfarë rezultatesh kanë pasur deri tani? The success of this campaign can be seen also. Suksesi i këtyre fushatave mund të shihet në vendet e Ballkanit. Në Shqipëri, për shembull, para 2 viteve, patëm 2 njerëz të infektuar, ndërsa tani kemi 2 vjet që nuk ka asnjë të infektuar. E njëjta gjë ka ndodhur edhe në vende të tjera. Në Kroaci, nga disa qindra raste të reja çdo vit, tani nuk ka asnjë rast. Në Greqia, nga 48 raste në vitin 2012, ka arritur në 0 raste. Në Bosnia, nga 9 në 2012, në 2015 dhe 2016 ka 0 raste. Sa është zgjatja e këtij programi, pra vaksinimi kësaj fushate disa vjeçare në vendet ndryshme të Ballkanit ose në tërësi në Ballkan dhe veçanërisht në Shqipëri? This program is ongoing, started in the Balkan countries since 2012.
Ky program është ende në vijim dhe ka nisur në Ballkan që prej 2012-s. Shqipëria u përfshi në këtë program që prej vitit 2014. Rekomandimet e dhëna nga Organizata Botërore e Shëndetësisë janë që ky program të vijojë të paktën edhe për 2 vite nga momenti kur është regjistruar rasti i fundit me infeksion tek njerëzit. Çka do të thotë se ne do të vijojmë në Shqipëri edhe për të paktën në 2018. Janë të siguruara financimet për këtë program. And there are already financial support is already assured for these campaigns. Ky program padyshim ka benefite, të cilat ju do të na i thoni, por sigurisht mund të ketë edhe rreziqe në publik. Për sa i përket publikut në raport me kontaktin me vaksinën. Cilat kanë qenë këto përfitime deri tani, por edhe rreziqet e mundshme. This vaccine is registered in European Union. We use the same vaccine, German vaccine here. Hundreds of millions of vaccines were distributed in all of the Europe. Kjo vaksinë është regjistruar në Bashkimin Evropian. Ne përdorim të njëjtën vaksinë gjermane edhe këtu. Qindra mijëra vaksina janë shpërndarë në të gjithë Europën. Është testuar që është e parrezikshme për njerëzit dhe gjallësat e tjera, por gjithsesi, për faktin që është vaksinë e gjallë, ka procedura strikte se si duhet të veprohet kur ke kontakte me këtë vaksinë të gjallë. So this vaccine is this vaccine is labeled with a label which says Mosprek, do not touch. It's a live vaccine. Së pari, kjo vaksinë ka një etiketë që thotë mos prek, është vaksinë e gjallë. Gjithsesi, nëse një njeri prek pjesën e lëngët të vaksinës, ai duhet të kontaktojë menjëherë me autoritetet e shëndetit publik. Autoritetet e shëndetit publik do të vendosin se çfarë bëhet. Nëse kontakti i lëngut të vaksinës nuk paraqet ndonjë rrezik të mundshëm. The public health authorities will assess what it needs to be done. In general, if the contact of the liquid vaccine is with intact skin, there is Nëse lëngu prek lëkurë të dëmtuar apo të qarë, atëherë do të jenë autoritetet e shëndetit publik që vendosin se si duhet veprojnë. Por, në përgjithësi kjo vaksinë është e sigurt, e testuar dhe nuk paraqet rrezik për njerëzit. Doja të theksoja se çdo ngarkesë vaksine që vjen në Shqipëri është e testuar nga prodhuesi dhe gjithashtu nga trupa zyrtare testimeve të vaksinave në Bashkimin Evropian. Pra, vaksina nuk mund të importohet pa rezultatet nga këto 2 laborator. Edhe kur vaksina vjen në Shqipëri, ne sërish marrim kampion dhe i dërgojmë në laboratorin botëror referencë, laboratori referencës si OIS, që është Friedrich Lofer Institute, dhe kështu ne sigurohemi që vaksina është sipas përshkrimeve. Back to the World Reference Laboratory, OIE Reference Laboratory, Friedrich Lofer Institute, where we test again if this vaccine is in line with the prescription. Doja të dija në fakt, ju përmendet folet vetëm në lidhje me rrisjet në nivelet 0 apo me sigurinë e vaksinës, doja diçka në lidhje me rezultatet e kësaj fushate deri tanishme. Pra është fushata e 7 që fillon sot. The main benefit of this process is that Përfitimi kryesor i këtij procesi është që rreziku që njerëzit infektohen me tërbim minimizohet. Ne mund të themi që sëmundja është nën kontroll në kafshët e egra dhe kështu rreziku që të përhapet në kafshët shtëpiake dhe njerëz është i minimizuar. to be spread to domestic animals and to the humans is minimized. Në momentin e kontrollit të procedurës, pra të protokollit që kryhet pranë magazinave frigoriferike ku ndodhet vaksina, pash që morët disa kampion, disa vaksina të ndryshme dhe i veçuat. Thatë që duhen për analizë. Çfarë analiza shërboni? Before vaccine is entered in Albania, it must Para se vaksina të vinë në Shqipëri, ajo duhet të kontrollohet nga prodhuesi dhe nga laboratori zyrtar. Ky është një test zyrtar që na siguron që çdo vaksinë është në përputhje me përshkrimet nga prodhuesi. Pa këto testime, vaksina nuk mund të importohet në Shqipëri. Para çdo importi, vaksina kontrollohet nga këto 2 laboratorë. Kur vjen në Shqipëri, përsëri ne kemi disa masa sigurie shtesë, duke marrë disa kampion dhe i dërgojmë në laboratorin botëror referencë, ku sigurohemi për cilësinë. We again want to be additionally sure that the vaccine was transported correctly, that vaccine is stored correctly. Therefore, we collect additional samples and we send to the OIE reference laboratory. This is a World Animal Health reference laboratory where do additional checks on the potency of the vaccine. Cili është roli i projektit PAZA 2 në gjithë të fushat kundër tërbimit?
The role of PASA 2 project is to monitor the implementation of oral Roli i projekti PASA 2 është që të monitorojmë zbatimin e fushatave të vaksinimit nga ajri kundër tërbimit, kështu që ne përgatisim disa procedura standarde ku ne jemi të pranishëm gjatë shpërndarjes së vaksinës dhe kontrollojmë nëse gjithçka është në përputhje me përshkrimet. Ne kontrollojmë cilësinë e vaksinës, nëse ajo mbahet në kushtet e duhura, nëse pilotët po e kryejnë punën e tyre siç duhet dhe po përmbushin detyrat e tyre, dhe gjithashtu ne marrim të gjitha të dhënat nga aeroplanët dhe përgatisim aeroporte për çdo fushat vaksinimi. We receive all the data and we prepare a report for each oral rabies vaccination campaign. By doing this, we can say if the vaccination campaign was done in accordance with the standards. Duke bërë këtë, ne themi nëse vaksinimi është bërë siç duhet, pasi ka procedura strikte që duhen të zbatohen. Vaksinat duhet të shpërndahen 20 copë në 1 kilometër katror. Në fluturime duhet të ketë një në çdo 100 metra. Aeroplanët duhet të fluturojnë në linja paralele me distancë 500 metra. E gjitha kjo bëhet me qëllim që të kemi shpërndarje të mirë dhe dhelprat të kenë mundësi të hanë vaksinën karem. Kjo ishte pjesa e parë e monitorimit, pra cilësia e hedhjes së vaksinës. Pjesa e dytë është eficienca e vaksinës. Kjo bëhet duke kontrolluar dhelprat, ndaj dhe ne kemi kontrata me gjahtarët të cilët duke u bazuar në disa standarde gjuajnë dhelpra. Për çdo vit ata duhet të marrin 4 dhelpra për 100 kilometra katror. Ne më pas i dërgojmë në laborator këto dhelpra dhe shohim nëse ato e kanë ngrënë vaksinën karem. Hunters who hunt according to the standards, again, 4 foxes per 100 square kilometers on annual basis, and then we test these foxes if they eat the bait and if they create immunity. Thank you. Thank you. Shikues të nderuar, e gjithë fushata e vaksinimit kundër tërbimit ka padyshim një protokoll të rregull dhe veç kësaj pjesë e kësaj fushate në fakt është edhe një tjetër detaj, është ajo pra një tjetër pjesë, një tjetër segment është ndërgjegjësimi i popullatës. Ndërgjegjësimi i popullatës se çfarë ndodh në këto 2 javë dhe më pas, pra në 2 javë vaksinim nga ajri dhe më pas, dhe padyshim edhe në atë mbrojtjen deri dikushme të vetë konsumatorit në rast kontakti me vaksinën, megjithse tha edhe eksperti që nuk përbën rrezik për jetën. Unë jam me zotin Florian Papadimitri, është ekspert i medias pranë projektit PASA 2. Përshëndetje. Atëherë, cilat janë masat ose fushatat që ka ndërmarrë projekti PASA? Në kuadër të ndërgjegjësimit, pasi siç dhe ju e thatë, gjithë popullata duhet të jetë informuar për atë çka po ndodh në Shqipëri, por edhe të jetë informuar që po përballet dhe sidomos në zonat rurale, shumë njerëz mund të gjejnë vaksinat karrem që janë hedhur me avion nga ajri. Dhe pjesë e kësaj është ndërgjegjësimi dhe informimi për gjithçka çka po ndodh. Projekti PASA ka prodhuar disa 10 ramira fletpalosje, broshura, postera të mëdhenj dhe materiale informuese të printuara me të gjithë informacionin për vaksinën karrem, për procesin dhe për atë çka njerëzit duhet të dinë që po ndodh në Shqipëri. Të gjitha këto materiale janë paketuar në paketa të cilat janë postuar në rreth 2000 ca shkolla fillore dhe të mesme në të gjithë Shqipërinë. Janë shpërndarë të gjitha qendrave të shëndetit publik në Shqipëri apo dhe shoqatave të gjuetarëve. Këto materiale informuese, pra siç thash, targeti grupi ka qenë më shumë fëmijët dhe nxënësit e shkollave, të cilat informohen mbi rrisjet, mbi atë çka po ndodh dhe si duhet të veprojnë nëse ata pa dashje prekin një vaksinë karrem apo qoftë dhe hapin atë kapsulën e lëngët që është brenda vaksinës karrem. Fushatat ka treguar që kanë qenë shumë të suksesshme dhe ne duhet të falenderojmë në radhë të parë dhe Ministrinë e Arsimit, e cila ka qenë një ndër bashkëpunëtorët më të mirë për shpërndarjen dhe për bashkëpunimin me shkollat. Para 2 vitesh në pranverën e para 2 viteve kemi pas një rast kur një nxënëse e klasës së 6 preku një vaksinë karrem diku në një fshat të Elbasanit, por për shkak që gjithë zinxhiri i informimit dhe ndërgjegjësimit kishte funksionuar më së miri, vajza e vogël menjëherë pasi e preku vaksinën karrem u kujtua dhe njoftoi menjëherë maman e saj dhe prindrit, të cilët informuan menjëherë infermierën e zonës dhe në brenda 10 orëve i gjithë protokolli i ruajtjes, pavarësisht se vaksina, siç e tham, është vaksinë gjallë, por nuk është e vërtetuar që përbën rrezik për njerëzit, por duhet një protokoll strikt që njerëzit apo ata që e preken të jenë sigurt. Dhe në këtë rast në Elbasan, i gjithë zinxhiri njoftoi, vajza u kujtua menjëherë për çka ishte informuar në shkollë. Biles në shtëpinë e saj kishte dhënë fletpalosje me informacione për tërbimit. Ajo njoftoi infermierin, infermiera njoftoi Spitalin Rajonal të Elbasanit dhe ajo transportua menjëherë në Elbasan, ku mjekët zbatuan protokollin e mbrojtjes së vaksinimit të njerëzit kundër tërbimit dhe kjo tregoi që i gjithë zinxhiri i informimit dhe ndërgjegjësimit kishte funksionuar më së miri.
Projekti Paza ka bërë disa intervista në shkollat të zgjedhura në mënyrë të rastishme kudo në Shqipëri, në veri, Shqipërinë e Mesme dhe në Jug, dhe kemi parë që të gjitha shkollat, të gjithë nxënësit janë të informuar për tërbimin, si duhet veprojnë, dhe gjithashtu është treguar që nxënësit janë një kanal shumë i mirë komunikimi për të përhapur informacionin, dhe ata kanë informuar më së miri në mënyrë kurioziteti apo dhe në mënyrë duke treguar çfarë ka ndodhur në shkollë, kanë informuar pjesëtarët e familjes. Pra, projekti Paza ka pasur një sukses, ta themi, në informimin dhe ndërgjegjësimin e të gjithë shqiptarëve për fushatat e çronjosjes kundër tërbimit që ka marrë Bashkimi Evropian. Përveç kësaj, ne kemi transmetuar në periudha të caktuara gjatë kohës kur avionët fluturojnë, kemi transmetuar spote televizive në media kombëtare dhe gjithashtu në media lokale. Faleminderit zoti Papadhimitri, shikues të nderuar, e gjithë kjo procedurë, pra gjithë kjo fushat vaksinimi nuk mbaron me kaq, pra deri në hedhjen e vaksinave. Projekti Paza 2 monitoron edhe post vaksinimin, çfarë do të thotë që pas një muaj nga momenti i fushatës së vaksinimit, nis kontrollin në terren nëpërmjet shoqatave të gjuetarëve në bashkëpunim sigurisht me Ministrinë e Mjedisit dhe institucionet tjera të nevojshme për këtë proces. Për ta mbyllur këtë program, ne do të transmetojmë një material i detajuar i cili pra sqaron në mënyrë mjaft të rregullt, mjaft konkrete, koncize gjithë fushatën e post monitorimit në terren. Pra aty ku janë hedhur vaksinat dhe nëse ka pasur pra rezultatet e saj. Ky është fundi i programit Alert për ditën e sotme. Ju falenderoj gjithëve për vëmendjen. Do të na rindiqni pra në ritransmetimin e këtij emisioni në Channel 1 të shtunën në 17:30. Bashkëmirupafshim. Gjuetia nis shumë herët. Langojt nisin të nuhasin dhe janë ata që prinë në pyllin e qetë. Dhelpëra është kafshë shumë dinake. Kafshë që lëviz gjithnjë në fshehtësi dhe del nga strofkulla natën dhe në agim. Ndaj gjahtarët janë të detyruar të jenë në pyll që në orët e parë të ditës. Është e vështirë ta dallosh dhe gjuash dhelpërën, por me ndihmën e langojve, gjuetia lehtësohet. Moratoriumi ndaj gjuetisë është në fuqi, por këta 3 gjahtarë të shoqatës Besa në Kavaj kanë marrë leje të posaçme dhe janë duke ndihmuar projektin Paza për të parë rezultatet dhe efektet e fushatës kombëtare të vaksinimit të dhelprave kundër tërbimit. Gjuetarët janë bashkuar projektit Paza duke ndihmuar në plotësimin e disa kërkesave specifike që janë teje të vlefshme. Specialistë të Paza dhe veterinerë të shërbimit veterinar kanë trajnuar dhe dhënë udhëzime të qarta për sëmundjen e tërbimit dhe kanë shpjeguar rëndësinë e çrrënjosjes së kësaj sëmundje që është tejet e rrezikshme për kafshët dhe njerëzit. Fillimisht gjahtar profesionistë të licencuar nga gjithë Shqipëria janë njohur me sëmundjen e tërbimit, simptomat, shenjat dalluese dhe mbi të gjitha me rreziqet që mbart kjo sëmundje. Një dhelpër ku ka shenjat e tërbimit është e shpërqendruar, nuk ka frikë nga njeria dhe nga kafshët të tjera, nuk lëviz nga zhurmë fare, nuk përjetën drejtimin e vet dhe ka momente që ato drejtohet drejt për drejt. Kur dhelpër faktikisht dhelpër në gjendje normale nuk ta afrohet kurrë, po sapo ngjan zhurmën e njeriu largohet. Maj qershor, dhelpërat zakonisht dalen edhe lirshëm fare, nuk kanë frikë as nga zagat, as nga qenë të zakonshëm, as nga njerëz, as një lloj kafshë tjetër. Bilës populli në gjuhën e vetë thotë janë shurlluar, nuk migjojnë, por faktikisht janë të tërbuar, jo të shurlluara. Gjithmonë ka ekzistuar tërbimi i këtë dhelpë, pavarësisht se hera parë që kryhet një operacion ose një proces punë për vaksinimin e dhelpës. Ne me vazhdu për të vrarë 6 dhelpëra si rreth e Kavajës. Neve për këtë muaj jemi angazhuar që të bëjmë këtë kotimin e këtyre dhelpërave. Detyra jonë është që të vrasim dhelpën, ta shikojmë ta mori kokën, gjakun, ta fusim nëpër mjetet e duara edhe ta çojmë te laboratori në Kavaj. Shoqata Besa e gjahtarëve të Kavajës, ku përfshihet dhe zona e Rrogozhinës, ka rreth 400 anëtar dhe nga këta 5 janë angazhuar për të grumbulluar 6 dhelpra. Si njohës shumë të mirë të zonës, ata kanë përcaktuar dhe vendet ku do të gjuajnë dhelprat. Disa pyje në Kavaj dhe Rrogozhinë janë vendet ku gjatë periudhës 1 deri në 31 korrik do të gjuhet për dhelpra.
Ata kanë leje nga autoritetet shtetërore për të vrarë numrin e përcaktuar të dhelprave. Fal trajnimeve të bëra këto 2 vitet e fundit, gjahtarët e kanë të qartë procedurën se si duhet të trajnojnë dhe se si duhet të veprojnë me dhelprat që të vrasin. Ata madje janë pajisur edhe me mjete ndihmëse nga projekti Paza, ku përfshihen qese dhe enë sterile që shërbejnë për transportimin e kampioneve të gjakut që do të merren nga dhelprat e vrara. Këto kampione janë vendimtare për përcaktimin e rezultateve të fushatës së vaksinimit, ndaj dhe gjahtarët shprehen se do të zbatojnë në përpikmëri protokollin e përcaktuar. Kemi bazë materiale, po kemi edhe një plan ku në rrethin e kavajës janë përcaktuar gjithsej për të vrarë 6 dhelpra, dhe këto dhelpra do të vritën në zonë, kryesisht duke ndarë në disa zona, zona Kryezi, 1 dhelpër në zonën e Cikalleshit, 1 dhelpër tjetër në zonën e Sinaballet, 1 dhelpër në zonën e poshtme të Rrogozhinës, 1 dhelpër dhe 1 dhelpër në zonën e Spillesh dhe 1 dhelpër në zonën e Synejt dhe të Luzit. Kështu sot jemi në zonën e Synejt ose Spillit të Bedenit, ku do të bëjmë vrasjen e 1 dhelpër dhe masi do të bëjmë vrasjen e dhelpër, do të ndjekim këtë procedurë punë. Kemi një qese për dhelpër dhe një shishe plastike në cilën në momentet e vrasjes së dhelpër do të bëhet therja e dhelpër dhe do të merr një kampion gjaku, i cili do të mbyllet në mënyrë hermetike, sepse duhet për analiza që do të vërtet pranë Institutit të Studive të Ushqimit Veterinar në Tiranë, dhe në qesën tjetër do të vendoset koka e dhelpës dhe do të mbyllet dhe në momentin që do të bëhet therja dhe marrja e kampionit të gjakut dhe e kokës, do të dorëzojmë pranë veterinerit që është caktuar për rrethin e kavajës, zotit Azem Fushi, ku ky veteriner më në 24 orë duhet të çojë kampionin pranë ISUV-it në Tiranë. Gjahtarët kontaktojnë dhe me banorët e zonave të përcaktuara për gjuetinë e dhelprave. Banorët u kanë treguar se kanë gjetur vaksina karem që janë shpërndarë nga avionët gjatë fushatave të vaksinimit. Tërbimi është i pranishëm në Shqipëri dhe në vende të tjera të Ballkanit, dhe burimi i agjenti kryesor shpërndarës është dhelpra e kuqe. Për të ndaluar përhapjen dhe për ta zhdukur atë, e gjithë popullata e dhelprave në Shqipëri duhet të vaksinohet kundër kësaj sëmundje 2 herë në vit, në pranverë dhe në vjesht, për të paktën 5 vjet. Bashkimi Evropian po mbështet shërbimin veterinar shtetëror për të zbatuar këtë program vaksinimi kundër tërbimit. Shumë dhelpra ngordhin gjatë vitit të parë të jetës, por norma e riprodhimit është shumë e lartë. Kjo do të thotë që çdo vit lindin shumë dhelpra, të cilat nuk janë të vaksinuara dhe nuk kanë imunitet ndaj kësaj sëmundjeje. 2 fushata vaksinimi në vit janë të nevojshme që të sigurojnë që shumica e dhelprave janë të mbrojtura nga kjo sëmundje, çka dhe ul përhapjen e sëmundjes nëpërmjet dhelprave. Vaksinimi bëhet në një metodë që siguron shpërndarjen e vaksinës në të gjitha territoret ku ndodhen dhelpra. Avion të vegjël shpërndajnë vaksinat karem nga ajri, duke mbuluar gjithë sipërfaqen e Shqipërisë. Rezultatet e marra me këtë metodë janë të shkëlqyera. Numri vjetor i rasteve të tërbimit në Evropë ra nga 21.000 në vitin 1990 në 5.400 në vitin 2004. Në pjesën më të madhe të Evropës qendrore dhe perëndimore, tërbimi është kontrolluar me sukses dhe është dukur. Aktualisht, tërbimi është i pranishëm në të gjithë rajonin e Ballkanit dhe ka infektuar dhelpra që kanë migruar mes vendeve. Vetëm programet afatgjata të vaksinimit mund të sigurojnë që e gjithë popullsia e dhelprave është mbrojtur sa duhet kundër tërbimit dhe që njerëzit në këto vende nuk janë të ekspozuar ndaj kësaj sëmundje vdekjeprurse.